Zoti Zaimi, policia e Kosovës ja doli e vetme, le temi, pa ndimën e Kforit apo Teu Lexit, ti bën të ballë kësaj situate. Por të shumë janë ata që pyesin pse u lanë të iknin shumica e serbe. Që ndodheshin pranë manastire, kam fjalën e kemi parë pamjet e tyre par, tek largohen. Kam parë në rrjete sociale, nuk më është dukur pyetje shumë e mirë, por megjithatë si pyetje, duhet thënë, ata as nuk u lanë të vinin, as nuk u lanë të iknin. Ata kanë hyrë ilegalisht në Kosovë, maleve, dhe ja kanë mbathur po ashtu maleve, ilegalisht, dhe ka pasur vazhdimisht... Pra ishte pa mundur ti të ndaloheshin, le të themi. Ata kanë ikur me sa pam edhe nga videot që u publikuan, kanë ikur në për terenet malore të pyllëzuara. Dhe me sa kemi kuptuar dhe nga deklaratat e zyrtarve, por edhe nga pamjet dhe raportimet e gazetarve, ata gjatë kohës që kanë ikur, po edhe gjatë ditës ka pasur vazhdimisht shkëmbim zjarri me forcat e rendit Kosovës, të cilat kanë qenë në gjendin njërë shumë profesionale ti neutralizojnë pa pasur dëmtime të tjera përveç policit që fatkesisht ra dëshmorë. Nga ana e tyre ka pasur tashmë dihet, janë 4 të arrestuar që mbahen, edhe janë 3 të neutralizuar prej terroristëve, dhe mendohet që mund të ketë edhe të tjerë në përmale, ku ka ndodhur shkëmbimet e zjarit.